Qytetarët shqiptarë të Gostivarit sot para 21 viteve u mblodhën përpara godinës komunale për protestuar në mënyrë pajtësore kundër heqjes së flamurit shqiptar, sfidë kjo e cila u shoqërua me ushtrimin e dhunës, forcës dhe shtypjes të shtetit të Maqedonisë ndaj popullatës shqiptare. Më 27 janar të vitit 1997 u ngrit flamuri kombëtar shqiptar para godinës së komunës së Gostivarit, por vendimi për përdorimin e flamurit shkaktoi reagimin e menjëhershëm të qeverisë së Maqedonisë. U aktivizua dhe gjykata kushtetuese e Maqedonisë, e cila më 21 maj 1997 u deklarua se me këtë akt kërcënoi suvereniteti i shtetit dhe kërkoi heqjen e flamurit kombëtar shqiptar. Më 8 korrik të vitit 1997, në orët e vona të natës, kuvendi i Maqedonisë miratoi ligjin, përmes të cilit u lejua zyrtarisht përdorimi i kufizuar i flamujve të nacionaliteteve, pra edhe i flamurit të shqiptarve, por vetëm për përdorim në dimensionin privat dhe kulturor. Ky vendim i kuvendit republikan, pa respektuar afatet e fuqizimit, u materializua pak orë pas aprovimit të së njëjtit. Manifestimi i protestës nisi si pasojë heqjes në orën 1:30 të mëngjesit, të datës 9 korrik, të flamurit kombëtar shqiptar nga forcat speciale të policisë maqedonase. Dy orë pas heqjes së flamurit, forcat e policisë arrestuan rreth 30 veprimtar politik shqiptar, përfshirë këtu edhe kryetarin atëhershëm të komunës së Gostivarit Trufi Osmani. Pasojat e ngjarjeve të përgjakshme të nën korikut ishin tragjike dhe të përgjakshme. U vran tre shqiptar, doktor Shpenti Sahini, Nëzmi Saliu dhe Milaim Dauti. U plagosën me qindra të tjerë, u kishtrejtua pa mëshirë çdo qytetar jo maqedonas, që gjendej duke lëvizur në përruk. Ngjarjet e përgjakshme të nën korikut u shoqëruan edhe me pasoja afatgjate. Sot homazhe mbi varret dhe përmendorët e dëshmorve, bëri një delegacion nga komune e Gostivarit. Sot po ashtu shënojmë një ditë krenarie, sepse në këtë ditë Gostivarasit dëshmuan duke dhënë gjakun dhe jetën e tyre në mbrojtje të flamurit shqiptar, në mbrojtje të identitetit kombëtar dhe duke treguar që janë të gatshëm të paguajnë çdo shmim për të mbrojtur identitetin kombëtar dhe flamurin kombëtar si simboli më i denjë i këtij identiteti. Në këtë ditë të pikëlluar, kur të gjithë familjarët rikujtojnë, u ringjallen kujtimet për të dashurit e tyre që kanë humbur, ne si komunë e Gostivarit dhe në emën të kryetarit të komunës së Gostivarit, zotit Arben Taravari, dëshirojmë që ngjarje të tilla kur më mos të ndodhin Gostivarit. Krahas trazirave në Gostivare dhe në Tetov, në atë kohë arrestuan kryetari komunës së Tetovës Alaidin Demiri dhe kryetari i këshillit Vebi Bexheti.